Your location, let's ride the vibration. I don't need nothing else but you. I'm going crazy. I'm losing my mind. I'm going crazy. In this big white room of mine. Hello. Shkemi. Si je? Jam në angë, si të ndihem? Si mendon që shkoj performanca? E përgjithshme jam mirë, pa e ti e di që kam pasur dhe performancave të mira. Pikërisht, prandaj po të them. I know. Pse nuk na i dhe atë që ne donim, atë që Ingrid i vërtet e ka? Emocionin. Unë e di shumë mirë që ti mund të bësh dhe më shumë se aq. Ja. Edhe ti e di shumë mirë që mund të bësh më shumë se aq. Absolutisht po. Pse nuk e di? Emocionet më rrëmbyen pak. Ndoshta. Po dridhem. Duke bërë performanca të tilla dhe unë vijem pak në sikletë sepse jam duke zgjedhur një peshqe nga një djeçe që vërtet që të gjithë jeni shumë të mirë, por më duhet një peshqe e kompletuar. Mirë se të vish në peshqe. Nuk e prisje? Po, gjithë kjo, po të rritë dhe shumë. Shumë falim dhe... Do mbledhin forcat? Do mbledhin forcat. Do japim më shumë. Definitely. Please. Definitely. Shifemi në netë të lartë. Falim dhe shumë. Suksese. Falim dhe. Po vjen Ingrid nga Shkodra, e cila më duket shumë e gëzuar. Tuam, do shihemi në live show. Ua, po dridhem e tëra, po dridhem. Ky është X-faktori Shkodranëve me përfundimisht. Zotin, edhe unë mendoj, po përfundimisht Zerka duhet marrë një Oscar për mendimin tim se na la zemra aty. Gati është ai ta marrë një Oscar fakt. E çon ti? Ke ndonjë agjent që mund të zon këtë për Zerkën? Ja, do i nisim email dikujt. Me zë shpres që live show të filloj dhe të shihet me atje për show and everything. Me Ken Shkodran, je X-faktorian, të tana i ban. Tana i ban.